kush është Serbia që ka nevojë Amerika edhe Bashkimi Evropian që të po themi ti bëj qefin. Po të bëj të njëjtën pyetje tani. Ku e ka forcën Albin? Jo, më lërta përfundoj pyetjen, të lutam. Ku e ka forcën Albin Kurti tani që të dal kundër dëshirës ose propozimit ose kërkesës, quaje si të duash, të SBA-ve dhe BE-s? Po e kish mi ne, sepse ne ma tepër na bin konfuzion këta analista ton. Ok, pra ne të tashmi shpjegoj pak ato që thonë ata, që e nisa bisedën direkt me ata. E qarë, a i bëjnë këta qefin vetë vetës, sepse nëse e merë, edhe nëse i dëgjën analizat, nëse bën një analiz vetë, kur qëfar po fletë, edhe kur qëfar po kërkon, i bie që një pjesë analistave në Kosovë, ndoshtë edhe në Shqipëri, po në Kosovë sigurisht o numri shumë i madhë, që po kërkojnë diçka që do thot as vetë Serbia nuk pe kërkon me kaq intensitet të madhë. Do thot dojnë me na qmenë, thot i stanë si cilin debat televiziv, gjitha natë, duke kërkuar asociacionin, edhe duke kritikuar Albinin që nuk do të ketë fare asociacion, dhe din kushe bëjnë këta. Për krasit e këtyre partive politike që nënshkrua një asociacion dyherë, vitin 2015 dhe në vitin 2013, pak më herët. Dhe duhet ta dim që këta nuk është, këta persona, nuk heqin fare lehtë dhe të dorë nga kërkesat e tyre që janë të pamatura, që janë në dam të Kosovës si shtetë dhe në dam të ne shqiptarve që jemi mbi 95%. Dhe nëse i marim analizat të tila, duke që një pjesë e madhe e tyre nuk e njojnë Albin Kurtin, apo duhet t'ja vëjnë fajnë, pse ai nuk përnënshtun diçka, kinëse përkërkojnë shtetet mike tanat. Po duhet ta dim që politika nuk është politike cila duhet të zgjasë 2-3 muaj e nënshkruan mbetes pushtet apo nuk e nënshkruan largohesh prej pushtetit. Albin Kurti është këtu, duket frazë shumë e bukur, është për shtetin, por jo për pushtetin. Dhe nuk e ka fare problem dhe nuk mund askush t'i bëjë presion të tillë. As Shtetet e Bashkuara të Amerikës, as Shtetet e Bashkimit Evropian dhe nuk mund ta shantazhojnë këtë dhe nuk mund ta korruptojnë këtë sepse kaloi koha atyre. Me 14 shkurt viti 2021 është ndal, është ndruar epoka e atyre që gjithçka nënshkruanin çfarë kërkonte Serbia dhe tani kemi një kryeministër tjetër i cili do të nënshkruaj çfarë do kërkohet që Kosova do të arri aty ku është capu, që është edhe presioni i Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të ketë njohje reciproke dhe jo që të ketë çështet të tjera që do të bënë në Kosovën shtet jo funksional siç e kemi Bosnjën. Pastaj zoti Blinken, sekretari i shtetit amerikan, sigurisht që bën presion të të dy shtetet që të gjejnë një rrugë, do thot një rrugë të paqes, një rrugë paqësore, por askush deri më sot nuk ka deklaruar, askush nuk ka kërkuar që kërkojnë një asociacion që të ta bënte Kosovën të ngjajshme si Bosnën, sepse këta i kanë rrap pishman, çfarë kanë formuar vitin 1995 për ta ndalur luftën në Bosnjë dhe krijuan një monstrum, themi një shtet me formimin e Republika Srpska e cila tani Bosnjën e ka paralizuar dhe paramnone kanë kaluar shumë dekada dhe Bosnja ende është thyesë në gjendjen në të cilën ishte një ditë pas në shkrimit të marrëveshjes së Daytonit, edhe pse lufta u ndal, po me çfarë çmimi?